Meritoni dhe Ilnisa kryen edhe marrëdhënie brenda shtëpisë. Juli dhe Egla hedhin dyshimet. Meritoni dhe Ilnisa gjatë qëndrimit në shtëpinë Big Brother VIP Albania qëndronin të mbuluar në krevat teksa janë komentuar nga Egla, Albi dhe Juli. Juli ka hedhur dyshime se kanë patur marrëdhënie intime. Gjë që ka revoltuar Eglën e cila e sheh si gjë shumë të shumtuar. Më tej Juli ka vazhduar duke kujtuar pyetjen të cilën i kanë bërë Meritonit nëse do të kishte marrëdhënie apo jo. Ai sigurisht e tha patjetër që do të kem.